अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير इस आयत का तर्जुमा है कि और हर एक के लिए एक मतमा नज़र है जिसकी तरफ Përkthimi I këtij ajeti është: çdo kush ka një synim, një drejtim nga I cili ai kthehet, pra bëni garë me njëri tjetrin për vepra të mira. Kudo që të gjendeni, Allahu do t'ju mbledh ju të gjithë. Ai është I gjithfuqishëm për çdo gjë që dëshiron. Në këtë ajet, Zoti I Madhërisëm ka dhënë një porosi të tillë, e cila është e nevojshme për përparimin e çdo antari të xhamatit. Do me thënë, për çdo përparim që I mundson pëlqimin e Zotit të lartësuar dhe e bën atë musliman të vërtet. Atë që deklaron të jetë musliman, po ashtu ajo është e nevojshme, pra ajo porosi është e nevojshme edhe për përparimin e përgjithshëm të xhamatit. Ajo porosi është që synimi I besimtarëve të vërtet, synimi I xhamatit të besimtarëve të vërtet duhet të jetë që ata të garojnë në vepra të mira. Allahu I Madhërisëm thot që miliarda njerëz që jetojnë në këtë tokë, përveç se nëse Zoti I bën përjashtim, në përgjithësi çdo kush nga ata cakton ndonjë synim për vete, për ta arritur të cilin ai mundohet. Dikush ka këtë synim, dikush ka atë, madje edhe ata që bëjnë ligësi kanë synimet e tyre për t'i arritur të cilat ata mundohen. Edhe sikur ato sjellin pasoja të këqija, edhe sikur ato u shkaktojnë dëm të tjerëve. Për shembull, një vjedhës gjithë ditën e kalon duke planifikuar se ku dhe si duhet të vjedh gjatë natës. Grabitësit bëjnë planet për grabitjet e tyre.
Disa njerëz synojnë të dhunojnë të tjerët नेकी në emër të fesë और मजहब के नाम पर dhe në emër të veprave të mira. अपना मकसद और मतलब Edhe ata bëjnë plane për këtë. और इसके लिए मनसूबाबंदी करते हैं। मासूम बच्चों को इसके लिए तरबियत देते हैं। Edukojnë इसके लिए fëmijë रुपया të pafajshëm और वक्त me këtë frymë. Shpenzojnë para बच्चों के जहनों को dhe kohë për लंबी këtë punë, तरबियत से duke u dhënë një trajtim të gjatë खाली करके këtyre fëmijëve, arrin t'i përdorin ato sipas dëshirës së tyre, दहशत duke i përgatitur हमले करवाकर për sulme मासूम kamikaze जानों को ज़ाया करते हैं। edhe kështu vrasin jetë të pafajshme. इस वक्त Dhe fatkeqësisht, जुल्म करने वाली sot अक्सरियत वो है pjesa dërmuese që bëjnë këtë lloj dhune është ajo që e quan veten musliman. ये सब फितना और फसाद Në emër të fesë po bëjnë gjithë këtë makabritet, उनसे barbarizëm dhe dhunë. और यूं Dhe po luajnë me jetën e njerëzve të pafajshëm. Dhe kështu i njollosin mësimet e bukura të Islamit, e njollosin emrin e muslimanëve, për të cilët Zoti i lartësuar në Kuranin famlart kishte lënë synimin që ata të garonin në vepra të mira, ये मत में नजर रखा था domethënë të gjitha llojet e veprave të mira. कि यानी हर किस्म की नेकियों में आगे बढ़ना तुम्हारा Pra, मकसद है। fastabiqul khairat, jo në një vepër të mirë, हुसूल मकसद por नहीं है, të garojnë बल्कि हर në किस्म të की gjitha नेकी veprat करना e mira. और उसमें बढ़ना Ky synim तुम्हारा मकसद होना चाहिए। juaj është vendosur prej ये Zotit. मकसद तुम्हारा अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर करता है। Ju do të quheni besimtar të vërtet vetëm atëherë हर किस्म की नेकी करना kur të garoni me njëri tjetrin और उसका në çdo रसूल vepër të mirë. तुम्हारा मकसद है, तभी तुम हकीकी मोमिन कहला सकते हो। Allahu i lartësuar अल्लाह thot: ताला फरमाता है "Walikullin wijhatun huwa muwalliha." हुवा मुवल्ली है। और हर एक के लिए एक Çdo kush नजर होता है ka një synim për जिसकी të तरफ cilin मुंह फेरता है, ai angazhohet इसको अपना ose një drejtim मकसद बना लेता है। drejt të cilit ai उनके kthehet. मानी है Fjala wijhatun do të कोई thot सिमत, drejtim, या जानिब, या तिरफ। anë. Ajo gjithashtu इसके nën kupton मानी रास्ते और तरीके भी हैं और इसके मानी किसी rrugën मकसद apo को mënyrën हासिल करना भी है। për të bërë diçka. बस एक मोमिन के Ajo ka लिए edhe kuptimin e arritjes së një qëllimi. Prandaj, një besimtar e ka kushtin që ai ta kthej fytyrën जिस तरफ e देखने t'i का drejtohet atje अल्लाह ताला ने कहा। ku e ka porositur Allahu. और फिर सिर्फ उस Pastaj तरफ nuk देखना ही mjafton नहीं, vetëm t'i drejtohet, बल्कि जिस तरफ देख रहा है por në atë drejtim gjenden disa rrugë उनमें से dhe ai वो duhet ta रास्ता zgjedh इख्तियार atë rrugë करे, जिसका për të इख्तियार cilën e करने ka का porositur Allahu i अल्लाह lartësuar. ताला ने हुक्म दिया। Pastaj और फिर nuk सिर्फ मुंह mjafton उठाकर चलते vetëm नहीं चले जाना, të endesh në atë rrugë, बल्कि por उस रास्ते पर चलने की rrugtimi në atë rrugë duhet të jetë për të arritur एक मकसद një को पाना। qëllim të caktuar. Dhe qëllimi और është, वो dhe ai मकसद qëllim është वो है që जो अल्लाह ताला ने ai që na ka treguar Zoti. Fastabiqul khairat. फस्तबिकुल खैरात। Pra, nuk mjafton vetëm të bësh vepra të mira, por vazhdimisht duhet të ngresh nivelet e tyre, duke u përpjekur për të garuar me njëri tjetrin në vepra të mira. आगे बढ़ने की कोशिश करना Sërish, और nuk सिर्फ mjafton एक दूसरे से vetëm आगे të बढ़ने की garosh कोशिश ही e नहीं të करना, dalësh përpara, बल्कि por जो duhet कमजोर हैं, që të kujdesesh edhe për të dobtit, të kthehesh dhe t'i marrësh edhe ata me vete. यानी Domethënë, një besimtar जमाती gjithnjë ka तरक्की parasysh edhe përparimin kolektiv të xhamatit. मद्देनजर होती है। Prandaj, besimtari i इसलिए vërtet është हकीकी ai मोमिन वही है i cili kur përparon, तरक्की करता है atëherë përpiqet तो edhe për përparimin e antarëve të tjerë të xhamatit. कोशां होता है, उनके लिए कोशिश करता Edhe ata i fut në garën e veprave të है। mira. नेकियों की दौड़ में अपने साथ Përpiqet që të mundsojë edhe atyre उनके लिए भी mundësitë मौके për मुहैया pjesëmarrjen करने की në këtë कोशिश garë, करता है। në mënyrë që edhe ata të जब përparojnë, आगे बढ़े në mënyrë që rrota e përparimit të xhamatit të ecë sa më shpejt, तेजी से आगे की तरफ
चलता चला जाए, घूमता चला जाए। जमाती मुस्लिमान अहमदिया जमात अहमदिया यानी वो जमात është ai jamaat i cili është krijuar के आशिक सादिक के साथ sepse i është bashkuar atij ndjekësi të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që do të mbillte farën e asaj të mire që kishte sjell i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. हुकूकुल्लाह भी हैं, Në këtë të mirë ka detyrime ndaj Zotit, ka detyrime edhe ndaj robërve të Zotit, आलम इंसानियत की ka adhurim, ka edhe shërbim ndaj të gjithë njerëzimit, वसल्लम को sepse profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam Allahu i madhërisëm e dërgoi si mëshirë për tërë njerëzimin. Shërbimi ndaj njerëzimit की खिदमत mund të bëhet नेकियां vetëm duke përhapur vepra të mira, vetëm duke përhapur mëshirë, siç u tregova disa shembuj pak më parë, që disa njerëz që bëjnë vepra të këqija dhe për këtë punë edukojnë edhe fëmijët. Shërbimi ndaj njerëzimit kurse si nuk mund të bëhet nga modeli i tyre. Shërbimi ndaj njerëzimit nuk mund të bëhet me vrasje të pafajshmëve, me gjakderdhje dhe me dhunë. मिन हैसुल जमात Jo, सिर्फ जमात në të vërtetë sot në botë रहमतुल आलमीन की रहमत si xhamat në përgjithësi ekziston vetëm Xhamati Musliman Ahmedia, i cili është i angazhuar tërësisht në shpërndarjen e mëshirës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në të gjithë botën, i cili po mundohet me të gjitha mundësitë e tij për ta përmbushur këtë detyrë. ये कोशिश Kjo përpjekje po bëhet nga xhamati edhe duke i dhënë botës mësimet e bukura të Islamit, mesazhin e Islamit. Kjo përpjekje po bëhet nga xhamati edhe duke botuar dhe duke përhapur Kuranin famlar në gjuhë të ndryshme të botës, duke i mësuar botës virtyte të larta dhe duke i dhënë botës mesazhin e paqes dhe dashurisë, duke i shërbyer njerëzimit nëpërmjet spitaleve, duke u shërbyer fëmijëve të zonave të thella me shkollën, me dijen dhe pastaj duke i formuar ata me virtyte dhe me vepra të mira. दूर दराज इलाकों में तालीम से बेबहरा Dhe mbi të gjitha, duke i sjell njerëzit तालीम के जेवर nën flamurin फिर उन्हें e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, दिलाने की जरूरत भी है। और सबसे बढ़कर duke i bërë ata të përkulen para Zotit të vetëm. Pra, misioni i Xhamatit Musliman Ahmedia nuk është në një mision i thjeshtë. Bejtin, pra zotimin që kemi bërë मामूली मिशन नहीं, me imamin e kohës, nuk është në një zotim i thjeshtë. जो अहद बैत Për ta përmbushur atë, के साथ बांधा है, ne duhet të kemi të njëjtin synim मामूली अहद नहीं है। që na e ka përcaktuar Zoti i इसको lartësuar, पूरा करने के लिए हमें të cilin ju a kam sqaruar pak më parë, बनाना होगा, जो खुदा që të ताला ने ndjekim हमारे लिए ato rrugë në këtë drejtim, të cilat na çojnë drejt pëlqimit të Allahut. कि अल्लाह ताला की रज़ा के हुसूल Edhe gjatë këtyre rrugëve, उन रास्तों पर चलना, siç pohoi जो खुदा shejtani, ताला की तरफ mund të ले përballemi जाने वाले रास्ते। edhe me shejtanin, इन i रास्तों cili पर भी do të na pengojë nga जैसे veprat e शैतान ने mira, कहा था, i cili do të krijojë शैतान pengesa से në rrugën आमना-सामना हो tonë, सकता है, जो नेकियों के बजाय लाने से रोकने की कोशिश करेगा। do të na pengojë rrugën tonë edhe do të na pengojë që ti arrijmë nivelet e larta të mirësisë, por lutja jon duhet të jetë e sinqertë. दिल से Ihdina siratal mustaqima, ये दुआ siratal ladhina an'amta alejhim, që udhëhiqna në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët i bekove ti o Zot. जो है Kjo lutje vazhdimisht do të shkatërrojë pengesat dhe sulmet e shejtanit. Me këtë lutje, besimtari do të vazhdojë të prek nivele të reja të mirësisë dhe do të vazhdojë të fitojë gradat e reja të qenit në umetin më të mirë që ka dalë për njerëzimin. Prandaj, इसके हसूल के लिए për të arritur këtë synim, çdo kush nga ne, बड़े qoftë i dhitur apo i vogël, बच्चे बूढ़े qoftë fëmijë apo i moshuar, qoftë burr apo grua, të gjithë duhet të përpiqen. तमाम किस्म की नेकियां अपनाकर अल्लाह ताला के Synimi ynë është हमारे të kapim करदा मतमैन të gjitha mirësitë dhe për këtë duhet të përpiqemi.
Njëra ndër veprat e mira që Allahu i Madhërisëm na porositi në Kur'anin famlar अल्लाह ताला është ने जो कुरान करीम में shpenzimi në rrugën e Zotit, नेकियों के करने का एक मोमेंट edhe sakrifica financiare në rrugën e Zotit उनमें से është domosdoshme अनफाक फी सबीलिल्लाह भी है। për t'i arritur ato qëllime që ju kam përmendur pak më parë. माली कुर्बानी भी Do me thënë, उन për मकासद përhapjen के e mesazhit të Islamit जिनका dhe për shërbimin ndaj njerëzimit. यानी इशाअत इस्लाम Historia mbi 125 vjeçare e xhamatit अहमदिया की तारीख është गवाह है dëshmitare që antarët e xhamatit vazhdojnë të bëjnë sakrifica financiare për këto qëllime. इन मकासद के हसूल Kjo sakrificë dhe mirësi janë shenja dalluese të xhamatit Ahmedia, duke parë të cilat और नेकी të tjerët mahniten dhe shtangen. Ata kuptojnë se çfarë ndjenje vepron prapa saj. गैर Pa dyshim, जो हैं ky shpirt lind te një Ahmedian sepse sipas porosisë së Allahut të Madhërisëm, ai e merr synimin pikrisht garën me njëri tjetrin në veprat e mira. क्या जज्बा कार फरमा है। Prandaj sot në faqen e dheut एक अहमदी में Ahmedianët janë të vetmit. कि वो अल्लाह ताला Pra के हुक्म के jeni ju që etiketoheni me statusin e dhënë prej Zotit, populli më i mirë që ka dalë për njerëzimin, ज़मीन पर sepse keni mbajtur gjallë garën e veprave të mira dhe përpiqeni për të, जो कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत sepse ju jeni ata që vazhdoni të sakrifikoni jetën, को pasurinë, kohën dhe nderin për të përvetësuar veprat e mira dhe për të përparuar drejt tyre, për përparimin e xhamatit dhe për të përhapur mesazhin e Islamit në të katra anët e botës. बढ़ते चले जाने Asnjë armik, asnjë fuqi nuk mund të bëhen pengesë në rrugën e përparimit të xhamatit musliman Ahmedia. वक्त और इज्जत को Asnjë qeveri dhe asnjë grup nuk mund të ngadalsoj shpejtësinë e përparimit ton, derisa ne kemi shpirtin për të bërë garën e veprave të mira. कोई हुकूमत Bejtin që kemi bërë duke e pranuar हमारी të dashuruarin e vërtet të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam अपनी सत्ता कम नहीं për të bërë pjesë e manifestimit të dytë të fesë islame. बिल्कुल खैरात की रूह कायम Ky zotim inshallah taala asnjëherë nuk do të na zbeh shpirtin जिस për të garuar në veprat e mira. इस्लाम की नशत सानिया का हिस्सा बनने का अहद किया है। Duke parë frymen e antarëve të xhamatit për sakrifica dhe për të konkurruar me njëri tjetrin në veprat e mira, nganjëherë edhe ne habitemi. Edhe unë befasohem kur shoh se çfarë sakrificë bërësh janë këta njerëz, të cilët vazhdojnë të sakrifikojnë me qëndrueshmëri. मैं भी हैरत में डूब गया कि कैसे Zoti i dha Mesiu të premtuar alayhis salam pra xhamatit të tij të devotshëm të tillë, të cilët me qëndrueshmëri të plotë vijojnë të bëjnë këto sakrifica, të cilët मुखलिसीन e kuptuan realitetin e garës ऐसे për të bërë vepra të mira. मसीह अलैहिस्सलाम को अता फरमाए हैं आपकी जमात में Kuptimi i fjalës fastabiqu जो apo istibaq मुस्तकिल është मिजाजी से vijueshmërisht të ecësh përpara dhe vazhdimisht të përpiqesh për këtë. फस्तबिकुल खैरात की हकीकत को Kjo ecje përpara tek antarët e xhamatit फस्तबिकुल dallohet në veprat e tyre të ndryshme. Dhe njëra prej tyre, siç u kam treguar, është आगे बढ़ते चले जाना sakrifica financiare. कोशिश करते चले जाना Çdo vit me bekimin e Zotit të Madhërisëm, वरना xhamati sakrifikon për këtë qëllim. अफराद जमात में Ndër sakrificë bërësit की सूरत में नजर आता है। ka edhe ata që janë इनमें से एक që janë antarësuar të rinj, माली कुर्बानी ka edhe ahmedian të vjetër, ka edhe të varfër, ka edhe mesatar, जमात इस मकसद के लिए dhe relativisht ka edhe të pasur. Çdo kush nga ata që ndërgjegjësohet me thelbin e sakrificës financiare, पुराने अहमदी fillon të përparojë në këtë vepër të mirë. Nëse ka mangësi, ajo është vetëm tek ndërgjegjësimi nga përgjegjësit. Në dedikimin dhe në besnikërinë e antarëve të xhamatit me bekimin e Zotit nuk ka asnjë mangësi. वो इस देखी में Shumica e antarëve të xhamatit कमी है
janë ata एहसास दिलाने वालों që kanë të ardhura të vogla. अफराद जमात के खिलाफ Rjedhimisht कोई कमी edhe shumica e sakrifisbërësve vjen prej tyre, të cilët marrin pjesë në sakrificat financiare duke lënë anësh shumë nga dëshirat e tyre materiale. ने कहा Padyshim, आमने वालों disa që janë të pasur इसलिए कुर्बानी वालों के bëjnë sakrifica të mëdha, edhe ata. Por, për nga niveli i sakrificës, जो अपनी बहुत सी po ashtu për nga sasia e sakrificës, कुर्बान करके sakrificat e të pasurve janë shumë më pak se sa ato të varfërve. बेशक बाद साहिब हैसियत माली कशाइश रखने वाले भी हैं, बड़ी बड़ी कुर्बानी करते हैं। Në këtë kohë, कम Zoti i ka begatuar shumë Ahmadianët उनकी कुर्बानी की निस्बत që jetojnë në vendet perëndimore, ose mund të themi që pjesën më të madhe të tyre मयारे Zoti e ka begatuar më shumë se përpara. और बलिहाज तादाद भी बहुत कम Shumë gjëra u ka dhuruar Zoti. रहने वाले Prandaj, ताला ने ata nuk duhet të shikojnë vetëm faktin se sa shumën कह सकते e japin në rrugën e Zotit. अल्लाह ताला ने अपने फजल से Pra, nuk duhet të shikojnë vetëm faktin se sa është shuma që japin në rrugën e Zotit, por duhet të shikojnë se sakrificën që kanë bërë ata बहुत कुछ उन्हें gjatë një viti, vitin tjetër a kanë hedhur një hap përpara apo jo. अपनी कुर्बानी की Nëse jo, सिर्फ अपनी कुर्बानी की atëherë duhet të shqetësohen. या अपनी कुर्बानी की रकम पर Si që tregova, राजी नहीं हो në përgjithësi, Ahmadianët e kuptojnë shpirtin e garës për veprat e mira dhe mundohen për këtë. जो कुर्बानी उन्होंने दी है एक साल में, Në xhamat, अगले साल में वो कदम आगे përveç kontributeve të përhershme, वहीं खड़ा है, तो फिर फिक्र करने की जरूरत bëhen edhe thirrje të ndryshme financiare है। अमूमन अहमदी dhe मोहब्बत की रूह को समझ antarët e xhamatit edhe atyre thirrjeve ju përgjigjen me entuziazm. कोशिश करते Disa thirrje bëhen nga ndonjë xhamat vendas, disa nga ndonjë xhamat kombëtar për ndonjë projekt të veçantë. तहरीकात Në shumë vende po vijojnë projekte të ndryshme të xhamive e të tjera, के अफराद बहुत करते हैं। sepse këto nevoja nuk mund të mbulohen nga kontributet e përhershme. लोकल जमात की जरूरियात के लिए हो रही होती हैं। Pra, përveç sakrificave të përhershme, मुल्क की antarët e xhamatit नेशनल kontribuojnë mjaft shumë, हो रही होती हैं। ose pjesa dërmuese e tyre bën sakrifica. मसाजिद के ये दूसरे प्रोजेक्ट चल रहे हैं। Këtu dua të sqaroj një gjë. ये जरूरियात ये अखराजात Të gjitha kontributet e Tehrike Jadidit dhe ato të Waqfe Jadidit बहरहाल janë ato që quhen kontributet qendrore. अलावा भी अफराद जमात Këto nuk shpenzohen nga xhamatet vendase यानी एक अक्सरियत उनमें से कुर्बानी ose në disa vende të varfra, nëse grumbullohen, यहाँ एक बात की atëherë nuk shpenzohen sipas këshillës së tyre, por shpenzohen me lejen e qendrës. तमाम के तमाम Ndonjëherë disa njerëz të vendeve të pasura mendojnë që nëse këto kontribute i përkasin qendrës नहीं हो रहा dhe nuk shpenzohen për ne, pra për vendet pasura, atëherë përse ne duhet të marrim pjesë me kaq entuziazëm në këto kontribute? तो उनकी सवाबदीद पर नहीं होते बल्कि मरकज से पूछकर Ata mendojnë se edhe ata kanë projekte të tyre, siç u tregova që në çdo vend vijojnë projekte të ndryshme. दिनों में Prandaj ata mendojnë që të mbulojnë më së pari shpenzimet e tyre. ये मरकजी चंदे हैं Më së pari ata duhet atyre u them që më së pari ata duhet të dinë इसमें इतना बढ़ që nëse kontributin e japin për hir të Zotit, atëherë pyetja e tyre nuk është e drejtë. जैसा कि मैंने कहा लोग Së dyti, edhe qendra ka shumë shpenzime të mëdha. Ka shumë projekte पहले हम në vendet e varfra ku përfshihen vendet afrikane, edhe aziatike, përfshi edhe Bangladeshin, Indin e tjera. दे रहे हैं Madje përfshihen edhe ato vende të Evropës ku numri i antarëve është i pakët. Në të gjitha këto vende qendra shpenzon. बहुत सारे Po ashtu, qendra shpenzon edhe प्रोजेक्टों में për arsimin e studentëve tanë që shkëlqejnë në shkollat e tyre. Këto shpenzime mbulohen nga fondet që xhamatet e ndryshme i dërgojnë qendrës. जहाँ तादाद थोड़ी है, Përveç kësaj, वो ममालिक भी शामिल हैं इन पर ये vet shpirti मरकज की तरफ से होता i garës për veprat e mira है। इसी तरह na kërkon जो që हमारे ne
t'i sjellim përpara edhe xhamatet e vogla e të varfra, në mënyrë që edhe ato të qëndrojnë krah për krah me xhamatet e pasura, në mënyrë që ne të mund të pranohemi te Zoti, pasi jemi përpjekur edhe për mbarvajtjen e atyre që janë të dobët mes nesh. Po në këtë ajet që kam recituar, Allahu i lartësuar thot: "Aynama takunu ya'ti bikumullahu jamia." Kudo që të gjendeni, Allahu do t'ju mbledh ju të gjithë. Pra, do me thënë, kur të gjithë do të jenë të pranishëm, të mblidhen, atëherë ata që mbajtën gjallë shpirtin e garës së veprave të mira do të dalin faqe bardhë, ndërsa ata që përtuan, treguan rezerva për të ndihmuar të tjerët, ngritën pyetje që pse të ndihmojmë të tjerët, ata duhet të japin përgjigje. Prandaj, kjo pyetje, edhe sikur të vi nga një apo dy njerëz, është kundër asaj fryme me të cilën është mësuar një Ahmedian dhe të cilën Zoti e kërkon prej nesh. Kam përmendur disa gjëra rreth shpenzimeve të qendrës. Dëshiroj të paraqes këtu përmbledh tazi një skic të shpenzimeve të saj, pra të qendrës, në mënyrë që të informoheni se xhamatet e botës nuk i mbulojnë vetë të gjitha shpenzimet e tyre, por pjesën më të madhe të tyre mbulohet e mbulon ndihma që ju jep qendra. Qendra u jep ndihmë pikërisht nga fondet që i vijnë në formë kontributesh të përhershme nga xhamatet e botës. Për shembull, vendet afrikane dhe disa vende të tjera që nuk janë të mëvetësishme, janë 68 vende të botës, në të cilat përfshihen 27 vende afrikane, 18 vendet e Evropës, 15 vendet e Azisë dhe të lindjes së largët, 6 vendet e Amerikës Jugore dhe 2 vendet e Amerikës Perëndimore. Këtë vit, një shumë e madhe është shpenzuar vetëm në ndërtimin e xhamive dhe shtëpive të misionit në këto vende. Përveç kësaj, është shpenzuar edhe për ndërtimin e spitaleve, për emisionet në radio dhe televizione të ndryshme. Afërsisht 3 milion pound janë shpenzuar për këto gjëra. Përveç shpenzimeve të zakonshme, në disa vende vijojnë projekte të mëdha. Vetëm në Afrikë, ku qëndron ku qendra dërgon ndihmë, në 35 vendet e saj shërbejnë 178 misionar qendror dhe 100.078 misionar lokal. Ky është një shpenzim i madh që përballon qendra. Përveç kësaj, ndihma nga qendra u shkon 41 vendeve të tjera. Edhe atje janë 243 misionar qendror dhe 928 misionar lokal. Pastaj disa xhami janë në ndërtim. Për shembull, po ndërtohet një xhami në Irlandë. Edhe pse xhamati i Irlandës ka dhënë një kontribut të madh, prapë edhe qendrës i është dashur të mbulonte një pjesë të madhe të shpenzimeve të kësaj xhamive. Gati gjysmën e shpenzimeve të saj e ka hequr qendra. Një xhami tjetër po ndërtohet në Spanjë, në qytetin Valenci. Afërsisht 80% të shpenzimeve të saj e mbulon qendra. Po zgjerohet xhamia e Kampalas, pra të Ugandës, të cilën thuajse tërësisht e mbulon qendra. Në bregun e Fildishtës po ndërtohet një xhami qendrore. Sërish në 19 vende të Afrikës janë ndërtuar 99 xhami dhe 46 shtëpi të misionit. Ndërto, afërsisht për 65 xhami shpenzimet i ka hequr qendra. Në të njëjtën mënyrë, qendra ka mbuluar edhe shpenzimet e shtëpive të misionit. Përveç kësaj, ka edhe vende të tjera në të cilat janë ndërtuar 26 xhami dhe 70 shtëpi të misionit. Ndërto, 2 në Bangladesh, 40 në Indi, 1 në Filipinë, 3 në Nepal, po ashtu në Guatemala, Marshall Islands e të tjera. Për këto ka shpenzuar qendra. Qendra gjithashtu ka shpenzuar për studentët e shkëlqyer të xhamatit, të cilët janë afërsisht 4500. Xhamati u ka mundsuar disa miliona pound disave
pra studentëve duke u dhënë bursa e disave si hua të bukur, pra hua të bukur si përdoret termi në fen islamit. Ndërta afërsisht 350 student janë të tillë që vijojnë studimet e tyre të masterit dhe të doktoraturës, të cilëve xhamati u jep bursa. Përveç kësaj, xhamati vijon projekte të ujit, të energjisë elektrike, të stacioneve të radios, të gjitha këto po bëhen nga ndihma që u siguron qendra. Kështu që të gjitha këto punë janë për përparimin e xhamatit, për ta informuar botën me mësimet e Islamit, për të shërbyer njerëzimit. Të gjithë ata që kontribuojnë po marrin pjesë në këto vepra të mira dhe kështu po bëhen pjesë e atyre njerëzve që shpërblehen tek Zoti i lartësuar. E megjithatë, mos kujtoni që në vendet afrikane të gjitha gjërat i bën qendra dhe se ata vetë nuk po bëjnë ndonjë gjë. Nuk është e vërtetë kjo. Shumë projekte ata vetë i kanë përballuar. Prandaj do t'ju tregoj disa ngjarje të sakrificave të tyre. Në zonën perëndimore të Ganës jeton një zonjë, Fatima Daud Sahiba, e cila vetë bleu një truall dhe nisi ndërtimin e xhamisë dhe i adhuroi xhamatit pastaj. Në atë xhami 300 veta mund të falen njëkohësisht. Në fshatin Lumnara të Afrikës, ku janë bërë shumë ahmedian, prandaj antarët e xhamatit vetë kanë ndërtuar xhami. Nga që ata fshati është i madh dhe i shpërndar, prandaj ata bën projekt të 6 xhamive, ndër të cilat 4 i kanë përfunduar dhe 2 të tjera janë në ndërtim. Njërën nga këto 6 xhami e ka ndërtuar vetëm një grua, e quajtur Sadika Sahiba. Në këtë xhami mund të falen 150 veta njëkohësisht. E njëjta zonjë më përpara ka ndërtuar edhe një xhami tjetër në qytetin Accra. Ahmed Jibrail Said Sahibi, që është misionar i Ganës, shkruan: një xhami shumë e madhe është në ndërtim në rajonin qendror. 50% të shpenzimeve e ka hequr një ahmedian i quajtur Kaku Jan Sahibi, që është avokat edhe është në gjykatën e Rrethit, punon në gjykatën e Rrethit. Jibrail Said Sahibi këtë ditë është i sëmur dhe mjekët nuk arrin të diagnostifikojnë smundjen e tij. Lutuni për të që Zoti i dhënë shërim të shpejtë. Amir Sahibi i Francës kishte shkuar në Marok në një turne. Ai thotë: "Kam parë ahmedian të rinj shumë të entuziazmuar. Ata kanë dashuri të madhe ndaj kalifatit. Kur u kemi treguar për sakrificat financiare dhe u lexuam disa nga fragmentet nga shkrimet e Mesiut të premtuar alayhis salam, atëherë vetëm pas pak ditësh, njëri prej tyre erdhi te presidenti i xhamatit dhe dhuroi një shumë të madhe parash, duke i thënë se ky është kontributi im që nga koha që jam bërë ahmedian, sepse më përpara nuk i kisha ditur thënjet e Mesiut të premtuar dhe këshillat e kalifëve rreth sakrificas financiare. Tani që i kam dëgjuar, prandaj nuk mund të ngel mbrapa." Nga Nigeri, Asghar Ali Bhatti Sahibi shkruan: "Vitin e kaluar, gjatë muajit tetor, shkova në fshatin Kida Brao. Pas namazit të akshamit u bëra tabligh të pranishmëve dhe pas namazit të yatsis u tregova disa videoklipe të kalifit, të gjelse salanave të xhamatit, të xhamive të xhamatit dhe u tregova edhe për ardhjen Imam Mehdiut, për sistemin financiar të xhamatit. Kur mbaroi kjo video, pra gjitha këto gjëra ishin në atë video, aty ishte një imam i xhamis i cili u ngrit dhe foli disa fjalë dhe i mori të gjithë banorët e fshatit dhe pra që ishin të pranishëm në xhami, edhe doli jashtë xhamis. Unë u friksova se ndoshta nuk i erdhi mirë. Pas pak ai erdhi sërish në xhami dhe më tha: "Tani kemi kuptuar se Imam Mehdiu ka ardhur." Unë i mora njerëzit e mi për të diskutuar se ne duhet të marrim pjesë në sistemin e Imam Mehdiut dhe të garojmë sa më shumë dhënien e kontributeve. Kështu që ata njerëz që atë moment mblodhen dhe paguan kontributet e tyre dhe njëkohësisht plotësuan edhe formularet e bejtit për antarësimin në xhamat. Amir Sahibi i Ugandas tregon: "Vitin e kaluar, më 18 shtator, thira mbledhjen e Amilas kombëtare dhe paraqita një projekt për vendin Sitalan që të përdore për të organizuar gjelse salana.
Vendi ndodhet afërsisht 15 kilometra larg qytetit, साथ ही उन्होंने pra larg kryeqytetit. Gjemati ka afërsisht 69.000 metra katror tokë atje. Të pranishmit kur e morën vesh për projektin, me njëherë dhanë premtimet e tyre dhe filluan të jepnin kontribute. Edhe pse shillin kinjane, pra monedhë e Kinis, ka pak vlerë, por ata sipas mundësive të tyre me njëherë mblodhen më shumë se 83 milion shillin, me të cilat do të mbuloheshin shpenzimet e këtij projekti. Kështu që antarët e xhamatit të vendeve të pasura nuk duhet të kujtojnë që vendet e varfra varen tërësisht prej tyre. Madje edhe ata sakrifikojnë sipas mundësisë së tyre. Gjithsesi, siç e dini që sot e përmend temën e sakrificës financiare sepse do të shpallet viti i ri i arkës Tehrik e Jadid dhe sipas traditës paraqes edhe disa shifra të vitit të kaluar të kësaj arke. Pas këtyre fjalëve që ju thash për të treguar se çfarë duhet të jetë niveli i një ahmediani lidhur me sakrificat financiare, do t'ju tregoj shifrat e vitit që sapo e lam pas, që ishte viti i 70 i Tehrik e Jadidit. Viti mbaroi në fund të tetorit dhe tani nga 1 nëntor nisi viti i 79 i kësaj arke, pra i Tehrik e Jadidit. Sipas raporteve, këtë vit xhamati ka kontribuar 7 milion e 200.700 pound xhamati ka kontribuar këtë vit. Në krahasim me një vit përpara, këtë vit xhamati ka dhënë 584.700 pound më shumë. Pakistani, edhe pse gjendja atje është kritike dhe varfëria është shumë, prap xhamati i Pakistanit zuri vendin e parë. Pastaj 10 vendet më radh janë Amerika, Gjermania, Britania, pra Anglia, Kanadaja, India, pra në vendin e 5, në vendin e 6 Indonezia, 7 një vend i Emiratëve të Bashkuara, pra një vend arab dhe nuk dua t'ia përmend emrin për arsye sigurie. Pastaj vjen Australia, pastaj Zvicra dhe në vendin e 10 janë Belgjika dhe Ghana. Të dy thuajse janë barabartë. 10 vendet e para për nga zuri përmendi një kriter që nuk e kuptova, pra për në këtë kriter, sipas këtij kriteri, vendin e parë zuri një vend arab që sapo përmenda, pastaj vjen Australia, India, pra xhamatet e këtyre vendeve, xhamati i Gjermanisë, pastaj xhamati i SHBA-s, Belgjika, Kanadaja, Anglia, Indonezia dhe Franca. Për nga mesetarja për dhënien e kontributit për person, vendin e parë zuri ai vend arab, pra atje antarët dhanë kontributin në Tehrik e Jadid me një mesatare 157 pound për person. Pastaj vin SHBA ku kontributi mesatar për një person është 118 pound për person. Pastaj vjen Zvicra, pastaj Japonia, Anglia, Franca, Kanadaja, Norvegjia, Gjermania dhe pastaj vjen Australia. Po ashtu, këtë vit nuk u shtuan vetëm kontributet, por me bekimin e Zotit u shtua i ndjeshëm edhe numri i kontribuesve në Tehrik e Jadid. Pra, vetëm si vjet janë shtuar
180,000 persona dhe kështu gjithse në Tehrik e Jadid tani janë 911,000 persona, pra kontribues. Par vjet ishin 781,000 kontribues. Në vendet e Afrikës, për nga kontributi total vijnë pra Ghana, Nigeria, Mauritius, Burkina Faso, Kenya, Benini, Uganda, Tanzania, Gambia dhe Sierra Leone. Nga që këto janë vende të varfra, prandaj i kam bërë një listë të veçantë për garën e tyre. Për nga sakrifica me bekimin e Zotit, edhe ata janë shumë përpara. Për nga numri i kontribuesve në këto vende, Nigeria jo vetëm ndër vendet afrikane, por në të gjithë botën zuri vendin e parë. Vetëm këtë vit Nigeria shtoi 644,019 kontribues të rinj. Për këtë arsye, Nigeria tani më zë vendin e dytë, pra pas Pakistanit, në numrin total të kontribuesve. Atje, pra në Pakistan kemi 150,000 të Tehrik e Jadidit, pra. Përveç Nigerisë, në vendet afrikane vijnë Nigeri, pra është një vend tjetër, jo Nigeria, por Niger, Benini, Burkina Faso, Sierra Leone. Edhe Ghana duhet të përpiqet në këtë drejtim. Në zyrën e parë të Tehrik e Jadidit, pra ata kontribues që kanë qenë gjatë kohës së kalifit të dytë, edhe që ishin të parët që morën pjesë në këtë arg, quhen kontribuesit e zyrës së parë. Në zyrën e parë të Tehrik e Jadidit merrin pjesë 5,927 ahmedian, ndër të cilët me bekimin e Zotit 285 janë të gjallë që paguajnë vetë, për të tjerët paguajnë të afërmit të tyre. Në Pakistan, për nga kontributi total, xhamatet e para janë Lahore, Rabwa dhe Karachi, pastaj 10 qytete që kontribuan më shumti janë Rawalpindi, Islamabad, Sialkot, Quetta, Sargodha, Faisalabad, Mirpur Khas, Nawabshah, Peshawar dhe Bahawalpur. Rrethet që kanë kontribuar më shumë janë pra në Pakistan, Umarkot, Shekhupura, Gujranwala, Badin, Sangher, Narowal, Bahawalnagar, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Mirpur, Azad Kashmir dhe Khanewal. Xhamatet e para të Amerikës që kontribuan më shumti janë Los Angeles, Inland Empire, Columbus, pra Ohio, Silicon Valley, Detroit dhe Harrisburg. Xhamatet e para të Gjermanisë për nga kontributi total janë Cologne, Rotterdam, Neuss, Koblenz, Florisheim, Mediabad, Dreieich, Rheinheim, South, Fulda dhe Weingarten. Nëse kam lexuar mirë, nuk e di kam lexuar mirë vendet apo jo. Ndërsa amarët pra rrethet në Gjermani janë Hamburg, Frankfurt, Grossgrau, Darmstadt, Disenbach, Mannheim, Offenbach edhe një vend tjetër që nuk e lexoj mirë. Xhamatet e para të Anglisë për nga kontributi total janë Fazel Mosque, New Malden, West Hill, Worcester Park, Baitul Futu, Rhines Park, Mosque West, Cheam, Manchester South dhe Birmingham Central. Në rajonet e Anglisë janë Londra, Midlands dhe North East, dhe ndër xhamatet e vogla të parat janë Scunthorpe, Bromley, Lewisham, Bournemouth, Birmingham Park dhe Oxford. Në xhamatet e vogla të Anglisë janë pra këto që ju tregova. Xhamatet e Kanadas që kanë kontribuar më shumti janë Calgary, Edmonton, Peace Village East, Surrey East, Peace Village Central, Woodbridge, Brampton, Flowerton, Mississauga West, Vaughan North, Maple dhe Montreal East.
10 provincat e para të Indisë që kanë kontribuar më së shumti në këtë art janë Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Bengal, Karnatak, Orissa, Punjab, Delhi dhe Uttar Pradesh. Ndërsa 10 xhamatet e para janë Coimbatore, Karulai, Calicut, Hyderabad, Qadian, Kannur Town, Calcutta, pra Kolkata, Payangari, Matudang, Chennai dhe Tamil Nadu. Do t'i tregoj edhe disa ngjarje të sakrificave në arkën e Tehrik-e Jadidit që më kanë mbritur. Gjematit të Ganës na kishit thënë që të rrisim, pra mi Ganës thot që të rrisim numrin e kontribuesve. Duhet të ishin të paktën 100.000 kontribues nga Gana. Ende këtë nuk e kemi arritur, por antarët e gjematit me shumë entuziazëm kanë dhënë kontributet e tyre. Gjithsesi, nëse do të punoni më shumë, Zuri thot, gjithsesi nëse do të punoni më shumë, numri i kontribuesve patjetër që do të rritet. Amir Sahibi i Gambis tregon që një misionar i zonës Farafin thot se një herë një grua e moshuar erdhi në shtëpinë e misionit e pyeti misionarin që kush paguan më shumë kontributin e Tehrik-e Jadid në zonën Farafin. Asaj është treguar që një ahmedian i quajtur Sambu Jang Sahibi është ai që jep kontributin më të madh në këtë ark. Sa jep ai? E pyeti ajo. Ai jepte 50.000 dilasi, pra është monedhë vendase. Ajo grua më përpara jepte 1.500 dilasi si kontribut. Ajo tha, edhe pse nuk kam kaq shumë të ardhura, por dua të bëj garë me atë zotëri dhe do të mundohem me ndihmën e Zotit të jap më shumë se ai. Amir Sahibi i Spanjës shkruan, Wafaur Rehman Sahiba është një grua e sapo antarësuar në xhamat. Vitin e kaluar kur ajo dëgjoi fjalimin tuaj për Tehrik-e Jadid, bëri premtimin për 500 euro dhe edhe paguaj menjëherë. Kur asaj është treguar që ka edhe kontribute të tjera që duhen dhënë në xhamat, dhe i tham që me që jeni ahmediane e re, prandaj nuk keni obligime të tjera. Mund të jepni aq sa të doni. Por ajo të njëjtën ditë pagoi edhe kontribute të tjera sipas detyrimeve të tyre. Misionari i xhamatit të Zvicrës shkruan, një antar i xhamatit që është edhe president i zonës Neuchâtel, është edhe sekretari i Tehrik-e Jadid në Amilan e Zvicrës, tha që kur ai erdhi në Zvicër dhe kërkoi azil, atij ju refuzua kërkesa, ndërkohë u shpall viti i ri i Tehrik-e Jadidit. Thot në llogarinë e tij bankare ai kishte gjithsej 1.000 franga që kishte mbajtur për avokat dhe për procedura të tjera ligjore. Por kur dëgjoi fjalimin e Tehrik-e Jadidit, duke u mbështetur vetëm te Zoti, gjitha paratë që kishte i dha si kontribut. Pastaj i u lut Zotit që avokati vërtet jeti o Zot, vetëm ti mund të më rregullosh punët e mia të prishura. Ai jo vetëm që fitoi pastaj para në mënyrë të jashtëzakonshme, atij ju pranua edhe kërkesa, edhe mori shtetësinë dhe gjithë këtë punë e bëri pa marrë ndihmën e një avokati. Misionari i xhamatit të Kirgistanit shkruan, një zotëri Gjumask Sahibi që kishte bërë bejtin në 2006, që është një djalë i ri dhe shumë i përkushtuar, pas bejtit një misionar i ynë i kishte shpjeguar rreth kontributeve dhe me shaka i tha që të tjerët paguajnë për të futur njerëzit në grupin e tyre, ndërsa në xhamatin ton ndodh e kundërta, njerëzit hyn për të kontribuar. Duke dëgjuar këtë, ai menjëherë tha se do të paguaj 300 kirgiz, pra monedhë e Kirgistanit. Edhe pra tha do të paguaj 300 kirgiz çdo muaj. Pas një farë kohe ai e shtoi kontributin deri në 400 kirgiz. Pastaj e bëri 800 dhe pastaj pa thënë dikush e shtoi kontributin e tij mujor deri në 1000 kirgiz. Kur merrnim premtime për arkën Tehrik-e Jadid, edhe pse ai kishte shumë pak ditë që kishte bërë bejtin, ai dha premtimin për 1000 kirgiz të tjera. Kjo shumë gjithsesi ishte më shumë se sa kishte mundësi. I tham që të bënte premtimin më pak, por ai nuk e pranonte. Pasi insistuam shumë, atëherë na pranoi. Presidenti i xhamatit të Irlandës shkruan, një çift ahmedian kishte vendosur që kur Zoti u jepte fëmijë, ata do të dedikonin fëmijën e tyre për xhamatin. Ata kishin caktuar edhe emrat e dy fëmijëve, pra si vajzë edhe për djalë, edhe pse deri atëherë bashkëshortja nuk ishte shtatzën. Pas pak ditësh, çifti dha kontributin
e Tehrik e Jadid edhe në emër të fëmijëve, një për djalë dhe një për vajzë. Zoti i shpërbleu ata në një mënyrë shumë të bukur. Pas pak javësh ata morën lajmin e gëzueshëm që bashkëshortja është arzën dhe do të lindë binjak. Me bekimin e Allahut, ajo lindi 2 binjak të shëndetshëm dhe prindërit e tyre kanë një bindje të patjetërsyeshëm që Zoti u dha 2 fëmijë sepse ata kishin filluar të jepnin kontributet prej tyre. Kemi një raport edhe nga India. Presidenti i Xhamatit Ahmedia të Koimbaturit shkruan: për shkak se mora pjesë në kontributin e Tehrik e Jadidit më shumë se sa kisha mundësi, Zoti më tregoi 2 shenja prej tij që janë besim nxitse për mua. Thot, vazhdimisht lutesha që o Zot më mundso ta plotësoj premtimin tim që kam bërë për Tehrik e Jadidin. Befas një ditë erdhi një person në dyqanin tim dhe gjithë mallin që kisha e bleu me një çmim shumë të lartë. Të njëjtën ditë unë e plotësova premtimin tim se Tehrik e Jadidit. Gjatë këtyre ditëve, në një vend ku janë magazinat e shumë dyqaneve, edhe unë atje e kisha magazinën, atje ra zjarr. Atje kisha magazinuar një mall shumë të konsiderueshëm. Kur e mora lajmin, po shkoja duke u lutur, duke bërë lutje pra. Kur mbrita atje, mbeta i befasuar. Të gjitha magazinat ishin djegur dhe zhuritur, por nuk u prish asgjë nga magazina ime. Zjarri ishte aq i fortë sa që tavani i atij kompleksi që ishte prej hekuri ishte shkrir. Kjo zonë është si qendër e muslimanëve që janë të angazhuar në kundërshtim të xhamatit ton, por pas kësaj ngjarje të gjithë filluan të më respektonin. Këto janë vetëm bekimet e sakrificës financiare. Çdo herë kur i kujtoj këtë ngjarje, zemra më mbushet me besim. Esem Bashiruddin sahibi, inspektori i Tehrik e Jadidit shkruan: gjatë një udhëtimi mbrita në xhamatin e Kavarit, që është në ishujt e Lakshadipit, në një mbledhje në udhëheqjen e Amir sahibit fola për rëndësinë dhe bekimet e Tehrik e Jadidit. Pas mbledhjes të gjithë burrat që ishin të pranishëm dhanë premtimet e tyre edhe më shumë se sa kishin premtuar një vit përpara. Në mbledhje kanë qenë edhe gra, por në një sallë tjetër. Të nesërmën kur shkova në një qytet tjetër, Amir sahibi më mori në telefon dhe më lajmëroi që një grua ahmediane ju ankua që pse premtimet janë marrë vetëm nga burrat, pse i privuhet gratë. Ajo tha se sot kam kuptuar se çfarë rëndësi ka kontributi i Tehrik e Jadidit. Më thot zemra që i thot zemra që premtimin që kisha bërë është shumë pak. Prandaj dëshiroj ta dyfishoj premtimin tim. Ajo grua është një ahmediane shumë e përkushtuar edhe pse vetëm para 6 vitesh e pranoi xhamatin. Muhammad Shafi nga Andhra Pradeshi i Indis, inspektori i Tehrik e Jadidit shkruan: një grua e xhamatit të Skënderbadit ka dhënë një shembull të mirë në Tehrik e Jadidin. Vitin e kaluar, i shoqi i asaj ka qenë i sëmur nga zemra dhe për një kohë të gjatë lëngonte në spital. Për shkak të problemeve financiare nuk mundi ta përmbushte premtimin që kishte bërë në Tehrik e Jadid. Shumë shpejt u ta martonin edhe vajzën e tyre. Kur sekretari i Tehrik e Jadidit i tha asaj gruaje për kontribut, ajo menjëherë ia dhuroi. Por tha që mos t'i përmente bashkëshortit të saj, sepse parati kishte dhënë nga kursimet që kishin bërë për martesën e vajzës dhe me lejen e vajzës po e jepte kontributin. Në fakt, Zuri thot, xhamatet vendase duhet të kenë parasysh që xhamati duhet të ndihmojë sakrificë bërës të tillë. Dy të rinë ahmedian nga xhamati Ahmedia i Koimbaturit janë ortak në një tregti që bëjnë. Njëri prej tyre shkruan: vitin e kaluar ne të dy kishim bërë një premtim të Tehrik e Jadid të kontribuonin nga 10.000 rupi, pra afërsisht 150 euro. Këtë vit ne të dy shtuam premtime dhe kemi bërë 100.000 rupi secili, pra afërsisht 1.500 euro. I kishim shkruar edhe Hazurit që të lute për ne që t'i përmbushnin premtimet. Nuk ka qenë mirë tregtia, ishim shumë të shqetësuar, por Zoti tregoi mirësinë e tij që krejt pa apritur në erdhi një klient me të cilin kemi fituar 220.000 rupi dhe në të njëjtën ditë ne të dy i përmbushëm premtimet tona. Një vajzë e quajtur Zemiri Begum e rrethi e Samara të Rajasthanit të Indis mbijeton duke kullotur dhite fshatit. Kur asaj i kërkuam kontribut për Tehrik e Jadidin, e zbrazi gjithë çantën e saj duke dhënë të gjitha paratë që kishte fituar. Shihni, siç u tregova pak më parë, që niveli i sakrificës së të varfërve është shumë më i lartë se sa ai i të pasurve. Një tjetër ngjarje që është nga rrethi Namana të Kotas të Indis,
kur ju kërkua një gruaje ahmadiane kontributi Tehrike Jadid, atëherë ajo e porositi vajzën e saj 14 vjeçare që të jepte 50 rupi si kontribut. Vajza i tha nënës që kam 100 rupi dhe ato do t'i jap si kontribut. Nëna nuk e lejonte, por vajza që ishte vazhdimisht insistonte dhe në fund i dha ato 100 rupi si kontribut. Me bekimin e Zotit edhe në Indi po rritet niveli i sakrificës financiare, edhe pse qendra shpenzon shumë atje, por edhe ata po mundohen shumë të qëndrojnë në këmbë të tyre. Allahu u dhënë bereqet të pafund këtyre sakrificë bërësve. U dhënë mundësi të pasurve që ata gjithnjë të mbajnë krah për krah të varfrit dhe të mbajnë gjallë për prarimin e xhamatit në mënyrë që mësimet e vërteta të Islamit të përhapen në mbar botën. Sepse kur ne do të ecim së bashku, vetëm atëherë mund të përhapim mesazhin e vërtetë të Islamit. Allahu e bëft umetin musliman ta njohë ndjekësin dhe të dashuruarin e vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në mënyrë që të krijohet një atmosferë e vëllazërisë dhe dashurisë së vërtetë dhe flamuri i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të valvitet në të gjitha anët e botës. Allahu na i përmbusht këto dëshira. अल्लाह करे कि मुस्लिम उम्मा भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादक को पहचानने वाली हो, ताकि दुनिया में हकीकी भाईचारे और मोहब्बत की फ़ज़ा कायम हो जाए और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा तमाम दुनिया पर लहराने लगे। अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। अशहदु अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.